Spak Godet shtat grupe kriminale dhe sekuestron 4.5 milion euro pasuri, bijuteri dhe makina të blinduara, 20 të arrestuar nga 50 urdhër arreste, në kërkim ish deputeti Arben Doka të përfshirë në krime dhe ish drejtori policisë së Lezhës dhe 3 efektiv policie. Dosja Spak ka zbuluar aleancat e nëndeshme të botës së krimit, Ervis Martina, Arben Doka dhe Emiliano Shullazi kërkonin ekzekutimin e Durimbamit dhe grupit Duka, spardhen edhe vrasjet me sfiseve Reçi e Gjini në Rrëshem. Goditet një rrjet i falsifikimit të dokumenteve me qëllim kalimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian, kryesisht Anglisë, të lëndëve narkotike dhe sendeve të paligjshme. Në pranga punon njësi gjykatës së Korçës për shtati kancelarinë e tij si bazë prodhimit të pasaportave false. Turistë shumë të ardhur nga vende të ndryshme të botës kanë mbushur këtë fundjavë sokakët e gurtë të Gjirokastrës për kremtimin e transhumancës, rritjen e shtektimit të baktive, vlerësohen bukuritë natyrore dhe mikpritja shqiptare. Analistët në Kosovë janë rreshtuar kundër kryeministrit Albin Kurti, i cili deklaroi se është i gatshëm të miratojë ndryshimet në kodin civil që lejon martesat brenda të njëjtit seks. Sipas analistëve, ai po e përdor këtë komunitet për vota. Gjermania në emergjencë nga moti i keq, përmbytjet kanë përfshirë jug perëndimin e vendit. Disa familje janë evakuuar në disa rajone pas shirave të fuqishëm, ndërsa deri tani nuk raportohet për viktimat.